Përshëndetje nana dhe mirë se erdhët në një video të re dhe në rutinën tonë të mëngjesit. Sot u zgjova rreth orës 9 pa qerek dhe Erik që shikoni aty në mes, në fillim u zgjua nga ora 8, piu pak dhe zuri gjumi përsëri. Zakonisht nuk fle më, por sot fjeti. Po mundohem ta vë te krevati ti të fler, por kur qohet në mëngjes, pastaj e marr në mes të krevatit ton. Shfrytzuar rastin që ishte ende në qumë, mbarova punët e mia, lava dhëmbët, fytyrën, pa ndërprerje, sepse zakonisht kur Erik është zgjuar ose duhet ta ndërpres 100 herë punën që po bëj, ose e ka me Erik me vete në banjo, si normal gjitha nënat. Kur u ktheva në dhomë, pashë që kishte filluar të leviste, pra po zgjohej. Gjeja para që më pëlqen më shumë e mëngjesit është kur përqafohemi, levatohemi. Këtu ishte habitur nga telefoni dhe me mendjen e tij me siguri po thonte dua ta kap. Duke qenë se dhe babin e kemi në shtëpi në këto ditë karantine, po mundoheshim të mos i bënim shumë zhurmë, të më thënë zhurmë pak, po jo shumë, dhe në fakt hapi sytë për pak. Dhe pasi i puthemi dhe ledatohemi, ndëroj panolinën. Gjatë natës mundohem të mos ja ndëroj, sepse Erik pasaj zgjohet dhe me zi flej për sëri, përveç rasteve kure ka te imbushu vërtet shumë, ose kur bën kakën, pra mundohem që ja ndëroj para se të flej, dhe pastaj kur zgjohet në mëngjes. Habitet me gjdo gjë që ka rotu dhe në fakt me zi po e vishja, nuk di se qëfar po shikonte, por nuk donte të qëndronte as në këmbë. Që të vishja dhe unë rrobat e shtëpis, e lash pak tek shtrati i ti, dhe pastaj shkuam t'i bëja mëngjesin, dhe sot i bëra qumësht me biskota, kurse unë piva vetëm një gotë qumësht. Zakonisht unë nuk ha shumë mëngjes ose nuk ha fare, kurse qumësht i formull, Erik nuk e pëlqen shumë, vetëm nëse ja bëj me biskota ose mjedh misri. Në fakt si qumësht, vazhdoj t'i jap ende timi, që për fatë të mirë kam ende shumë, dhe këtë ja bleva thjesht për t'ja provuar, dhe si që thash, vetëm si qumësht se ka qef, por nëse ja bashkoj me diçka tjetër, po, si në rastin e ditës e sotme që ja bashkova me biskota, kurse herët e tjera në mëngjes, ja bashkoj me mjedh misri. Për fatë të mirë, është një fëmijë i mbarë në të ngrënë, ndryshe nga mami i tij kur ishte e vogël, pra më hap pothuajse çdo gjë që jap dhe s'bën naze. Mundohem që mos të habis shumë me televizorin, si që patë kam lënë me shpi nga televizori edhe pse ishte i fikur, dhe jam në një lodër në dorë, sepse do që të luaj se zbën me diçka. Ja dhe vezet e pashkëve, të cilat ngjyrosa dje, më pëlqyen shumë se si dole. Pastaj shkojmë te salloni dhe luaj me lodrat e ti të ndryshme. Mundohem që në përmjet lodrave ti mësoj ngjyrat, format, duke ja përsëritur disa herë, edhe pse është ende i vogël. Gjithsesi, mendoj që nuk është asnjëherë shumë herët për t'i krijuar fëmijës një ambient stimulues për t'i mësuar gjuhën pra që të flasë. Ka shumë qef kur luajmë me të dhe mundohem t'i dedikoj pjesë më të madhe të ditës, edhe pse ndonjëherë le aty të lozi veten kur po merr me ndonjë punë, sidomos një herë këto ditë që ka dhe babi në shtëpi, po kënaqet ende më shumë sepse i takon që të rri shumë pak vetëm. Pas i bëri 9 muajsh, mësoj të ngrihej vetë në këmbë dhe kemi filluar të bëjmë hapat e para. Çdo ditë më shumë po ecë më mirë, ja këtu donte të kapte telefonin si gjithmonë. Dhe pastaj u mora e qik dhe me punët e shtëpisë dhe pondeja rrobat. I vendos tek teli këtu, por nuk i lë brenda, pra pastaj i nxjerr në balkon. Me kohën e mirë që kemi pasur këto ditë thahen në pak orë. Dhe tani me siguri po mendoni, po Erik ku është? Ja dhe Erik e vendosa tek xhirelo i tij, po bëa gjithmonë më shumë i shkathët me xhirelon. Duke qënë se arritëm të zgjoni me dhe babin, ja lasha ti djalin, ndërko që u mora me sistemimin e krevatit dhe të dhomës,
nuk e lë dot krevatin pashtruar sepse edhe sikur të jetë gjithë dhoma në rregull, më duket rrëmuj vetëm për shkak të krevatit. Pastaj kalova dhe fshesën me kore në të gjithë shtëpinë. Herix varrite si gjysmë këmbadoras në për shtëpi dhe o e fshin ai me rrobat ose fshin mami, kështu që më takon mua dhe më duhet që të paktën minimumi një herë në ditë ta fshij shtëpinë. Pas që ngrohtë dhe koha e qik më shumë, dolem në balkon, është vërtet një kohë shumë më ngrohtë, duke si kur je në diell, dhe në fakt pjesën më të madhe të ditës e kalojmë në balkon, sepse dielli bie shumë deri mbas ditë të vonë, dhe duke qenë se nuk dalim shumë jashtë për shkak të ditëve të karantinës që shpresojmë të përfundojnë sa më shpejt. Atëherë pra nëna, kjo ishte rutina jonë e mëngjesit, ne ju falenderojmë shumë që na ndoqët, mos harroni t'i lini një like nëse video ju ka pëlqyer dhe t'i bëni subscribe kanalit. Ne ju puthim shumë fort nga larg dhe ne shihemi së shpejti në një video tjetër. Miru pafshim!